Krimi i fondit shqiptaro-amerikan në vitin 1995, nga presidenti i Shtetit Bashkuara Bill Clinton, shënoi edhe fillimin e një kapitulli të ri për Shqipërinë dhe për marrëdhënien e posaçme mes Shtetit Bashkuara dhe vendit tonë. Por para se të krijoi ky fond, pas 52 vjetësh munges, në 15 mars të vitit 1991 ishin rivendosur marrëdhënie diplomatike mes Shqipërisë dhe Shtetit Bashkuara. Dhe vetëm 3 muaj më pas, i sekretari amerikan i shtetit James Baker kishte vizituar Tiranën. E mbajmë të gjithë ata që janë dëshmitar të asaj vizite, se si Sheri Skënderbej u mbush si asnjëherë më parë, duke rezervuar një pritje të paarrushme, njeriu që vinte nga Amerika, pritje që është ngulitur në memorien e të gjithë dëshmitarëve. Një tjetër president i madh amerikan, Woodrow Wilson, i ofroi mbështetjen e domosdoshme shtetit ri shqiptar, krijuar në vitin 1912 për njohjen e tij. Dhe e gjithë kjo marrëdhënie është një marrëdhënie që në shtator të vitit 2015 mbush 93 vjet. Dhe tashmë pas 93 vjetësh, marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara janë më të mira dhe mundshme që Shqipëria ka me një shtet tjetër, por nga tjetër janë këto marrëdhënie që i kanë dhënë një dimension tjetër edhe shqiptarëve, jo vetëm në Shqipëri, por dhe në rajon. Deklarata e përbashkët për partneritet strategjik mes Shqipërisë dhe Shtetit të Bashkuara, në shkruar në 20 prill të 2015, pasqyron më së miri nivelin shumë të lartë të këtyre marrëdhënieve partneriteti dhe materializon edhe një kalendar konkret dhe gjithëpërfshirës bashkëpunimi. Ndihma në demokratizimin e vendit tonë, por edhe zgjidhja e çështjes shqiptare të Kosovës, natyrisht që i dedikohen më së shumti dhe më së pari Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe padyshim edhe marrëdhënieve të shkëlqyera të Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Shqipërinë.